Empire Scouting Network, scouting platform, football highlight specialist and data analyst. Dieudonné, Bintsouka, Koxy. Specialist. Ja, verticalizimi për Ahmedin, cili godet pret portieri dhe Dieudonné realizuar për 0-2. Pozita është rregull të ndëruar shikues, minuta e 39. Një bukur kombinat me Zekën, 4 kundër 3, pasumi për para, Koxy, çfarë mund qepër Drenica. Realizoni pa përbajshëm, Archange Bintsouka, Koxy, goli 3. Rada 2 dhe Gabimi aty nga portieri, topi ka kërcyer, goditja e Koksit, 2-2, barazohet rezultati, arrin të ndërshkoj mjaft mirë. Koksit do të ekzekutoj, fitoj gjysmën e golave të Drenicës, si vetë në Superligi ka realizuar kjo futbolist. Bintsouka Koksi, për të ekzekutuar, penalti 1-1, barazohet rezultati në fund të pjesës e parë. Jem goli barazimit për ekipin nga Skenderaj. Rastici. Neto. Hakim Zeka. Koksi. Vendos të pasoje, për mjartë mirë, goditja 1-1. Super aksioni i Drenicës. Vetëm 6 minuta zgjati e përsia e skuadrës vendëse. Shënën, ka vaza i për... Në Bintsouka, Koksi. Professional highlights. Hapsirën e Armio Stoqit. 10 minutave, 2 herë, shënojnë. Nësa ferët jetan e Mzio. Osman Mzio. Veqeti Shilovën. Mzio e Vitia në duel. Mzio sakë për Dieudonné. Professional highlights. Roste Drenica, Metiçi, vetëm nga këto mund të përfitojë, ndaj ka quar shumë lojtar në zonë, janë 7 prej tyre. Koksi gjua me kok, pret portieri, Faton Maloko, ishte Professional highlights. Koksi. Majtë!
Hanibin, Dieudonné of the zone. Aperatamente Goditia. Professional highlights. Bintsouka, Koxy.